Abonohuni në kanalin ton për të rejat më të fundit. Për shëndetje, tema që do diskutojmë është infekcionet e traktit urinar, të që e të rëndryshe i të u. Infekcionet e traktit urinar janë infekcionet që mund të prekin qdo pjesë të aparatit urinar. Pra, mund të preket veshka, mund të preket ureteri, mund të preket vezika urinare, mund të preket uretra. Infekcionit e traktit urinar, pra i të utë më të zakonshme në praktikën klinike, janë ato të vezikës dhe uretrës, që një e ndryshe si infekcionit traktit urinar të poshtëm, po që janë i të upë. Me infekcion të traktit urinar, kuptojmë, prezencën e mikroorganizmave patogen në urinën sterile të traktit urinar. Infekcionet urinare mund të ke natyr bakteriale, mund të ke natyr virale, mykotike apo parazitare. Si i klasifikojmë infekcionet të traktit urinar? I të ut i klasifikojmë në akut ose kronik bakterial ose jo bakterial, simptomatik ose asimptomatik, i të u asimptomatik, që e të kur nivelli bakterëve në urin shkom për infekcion, por nuk ka klinik, klinik që i fëllon nga fenomenet të zhurike në sepsis dhe në vdekje. Mund të jetë i komplikuar ma nëmalit traktit urinar ose i pa komplikuar, dhe mund të jetë rekurent ose jo. Rekurent mund të quhet kur është relaps nga i njëjti patogen ose riinfeksion, kur infeksioni është shkaktuar nga një mikroorganizëm, në këtë rast uropatogeni ndryshëm. Në fillim përmendëm që ndër infeksionet e traktit urinar në më të zakonshme në praktikën klinike është cistiti dhe uretriti. Cistiti në aspektin etiologjik shkaktohet nga e-koli në eshirja koli në, në 80-85% të rastave, nga stafilokoku koagulaz negative në 5-10% të rastave, dhe nga klepsiela pneumonije në 2% të rastave, dhe proteus mirabilis në 3% të rastave si zhvillohet një infekcion urinar në aspektin patogenetik. Mikroorganizmi, zakonisht, në shumicën e rastëve, vjen nga flora normale intestinale. Kemi një çrregullim të florës vaginale. Çrregullimi i florës vaginale reflektohet nga ulja ose mungesa e laktobacilit. Qëfar të ndohë në këtë rast? Do rritet pe hashi vaginal dhe kjo favorizon kolonizimin nga uropatogenot. Uropatogeni kolonizon vaginën, në fillim, kolonizon zonon periuretrale dhe më pas në gjitet në vezik. Pra, ndjek këtë rrugë. si manifestohet klinikisht një infekcion i traktit urinar. Pacienti ka urgjencë për të urinuar, ka djegje gjatë urinimit, urinon shpesh, por urinon pak, mund ketë hematuria po diskomfort suprapubik. Njëhen disa faktor risku për zhvillimin e infekcionët të traktit urinar. Kto mund tjenë anomalit formimit të traktit urinar për shembu valvula uretrale, mund tjetë prania e gurve në pjesë të ndryshme të aparatit urinar. Një prostat hipertrofike, e cila ushtron një efekt komprimuës nbi uretrën, nëzitë mbajtje në urinës dhe favorizon kolonizimin bakterial. Immunodeficienca të natyraf të ndryshme apo manipulimet instrumentale, si kateteri apo cistoskopia. Femrat janë më të rezikuar ndaj infekcionëve të traktit urinar, pra ndaj duhet të kenë shumë kujdes. Femrat mund të lidhin infekcionin urinar me aktivitetin e tyre seksual, mund të vijë një infekcioni traktit urinar nga teknikat kontraceptive të përdora, si që janë spermicidet apo diafragma, femra ka anatomikisht një uretër më të shkurëtër se sa meshkujt, gjë që qonë në këtë konkluzion që femrat janë më të riskuar anda infekcionet e raktit urinarë. Qëfar mund të ambroj nga një infekcion i traktit urinar? Higjena e mirë pas urinimit të brendshme pa të përdorim. Urinim pas aktit seksual. Dushi më mirë se sa vaska si e vendosim diagnozën e një i të uje. Në rastin konkret cistitit, pasi të, të jam tani folëm për cistitin. Gjdo nga rkes bakteriale e shëqyruar me pjuri, konsiderohet e mjaftushme në prezencë të manifestimeve klinike. Urokultura izolon mikroorganizmin patogen. Një analizurine, një urokulturë, dhe manifestimet klinike në andimojnë për diagnozë. Dërko që ekoja, skaneri, rezonanca dhe cistoskopia përdoret kur ne dyshojmë për anomalit të traktit urinar, përgur, apo kemi një diagnoz të dyshimt. Si do të trajtojmë cistitin? Infekcionet bakteriale do trajtohen me antibiotik. Linja e parë përfshin përdorimin e baktrimës. Kujdes, baktrim dhe jo baktrim me më, trimetoprim, sulfametoksazoli, jepet për 3 di terapia. Nitrofurantoina jepet një terapi 7 ditore. Fluorokinolone, të zakonjë që terapi 3 dhe në 7 dit, mund përdorim ciprofloxacinën, nofloxacinën. Gjithashtu mund përdorim dhe cephalosporinat, për shembu cephalexinën. Shumë e rëndësishme në infeksionet dhe traktit urinar është profilaksia. Profilaksia në ITU shkon nga 6 dhe në 12 muaj deri në 2 deri në 5 vjet. Dhe, dhe aplikohet kërësisht në femra që e lidhin ITU me aktivitetin seksual. Qarë përdorim ne për profilaksim? Përdorim trimetoprim sulfametoksazolin, një dozë plus ciprofloxacin për 3 ditë nërko që profilaksia jo medikamentoze, përshin ndalimin e spermicideve dhe diafragmës, pra mos përdorimin e tyre, dhe konsumin e boronicës si lëngë ose si tableta. Infekcionet e traktit urinar, përveç me natyrë bakteriale, virale, parazitari, kemi dhe me natyr mykotike. Infekcionet mykotike janë zakonisht nosokomiale, asën shpesh tek diabetikët, tek ata që përdorin kateter uretral permanent apo që kanë qenë për një kohë të gjatë nën antibiotikoterapi. Specia më e zakont është Candida. Candida albicans kryesisht, por përveç këtij njihen dhe Candida glabrata, tropicalis apo cruse. Si trajtohen i të udhë mykotike? Përtorin, flukonazol për 7 dit, në një dozë 100 deri 400 mg në ditë. Përdorim 5 fluorot citozin, 50 deri në 150 mg për kilogram pesh për 7 ditë. Përdorimi i amfotericinës B indikohet në rastin e infeksionëve të shkaktuara nga Candida albicans, por që janë rezistente ndaj fluconazolit. Folëm për cistitin dhe për infekcionet mykotike, ta një do flasim për pielonefritin. Pielonefriti është infekcion i veshkës. Në 85% të rasëve shkaktohet nga e shiria koli. Klinikisht pielonefriti shfaqet me dhimbje lumbare, dhimbje mesi, sensibilitet i shtuar lumbar në palpacion, ethe, temperaturë, apo prani të nauzes dhe të vjelave. Diagnoza e pyrën e fritit vendosën bi bazën një analizë urine, urokulturës, ekoja e skajnëri dhe rezonanca kërë një dyshojnë për gurë apo për apsese renal dhe klinika shumë e rëndësishme. Po pjellon e fritit si trajtohet? Në trajtimin e pjellon e fritit përfshihen si linje parë fluorokinolonet norfloksacina, ofloksacina, levofloksacina, trimetoprim sulfa me amoxiclav, amoksicilin, amoksiklav, cefalosporinat, cefaleksina, cefotaxim, ceftriakson, përdorimi i aminoglukozidve, gjithashtu është i indikuar, duhet kemi parasyshë, pjellon e friti trajtohet për 14 dit, pra një terapi 14 ditore pritet përmjërshim për 28 dhe në 72 orë nga fillimi i trajtikmit. Gjovëse nuk e kemi këtë përmjërshim nga nga klinika, atër duhet dyshojmë për një abces ose një diagnoz tjetër. Në përfundim të temës për infekcionet e traktit urinar, më po është gjeni disa rekomandime. Nuk rekomandohen kinolonet nën moshën 16 vjeqë, përshkak të efektit ansor që kanë kartilagot. Në rastin e shtatë zanis, qëfar mund të japim, qëfar antibiotik mund të përdorim? Mund të përdorim amoxicilinën, nitrofurantoinën apo cefaleksinën për 3 ditë. Infekcionet e traktit urinar të poshtëm, i të mjekohen për 3 dhe në 7 ditë. Pjellën e friti mjekohet për 14 ditë. Rastin e veshkave të dëmtuara, qëfar mund të japim? Mund të përdorim penicilin, fluorokinolon, apo cefalosporina.